Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin ton. Sot do të shpjegoj një episod të quajtur Një qytet i vogël nga seria e dramës fantastike The Twilight Zone. Episodi fillon me lajmet televizive që raportojnë vdekjen e kryetares së bashkisë së qytetit Littleton, Trina Grant. Lajmet shprehin ngushëllime për miqtë dhe familjen e kryetares. Trina ishte e rëndësishme për kthimin e qytetit në një destinacion të suksesshëm turistik, por kryetari i ri, John Conley, është në favor të zgjatjes së autostradës së afërt dhe shkëputjes së qytetit prej saj. Conley nuk është i pëlqyer nga komuniteti pasi ai kur nuk ka fituar një zgjedhje dhe mori detyrën vetëm bazuar në ligjin e trashëgimisë. Një vit më vonë, Littleton është në gjendje të keqe. Mungesa e turizmit ka bërë që shumica e banorëve të mbeten pa para. Përjashtimi i vetëm është kryetari Conley, i cili zotëron bankën dhe vozit një makinë sportive luksoze. Burri i vejruar i Trinës, Shejin Grant, tani jeton në papafingon e një kishe duke punuar si kujdestar i saj. Një adoleshent i quajtur Emilio sjell furnizime për Jasonin dhe i tregon Jasonit vizatimet e tij për kryetarin e bashkisë. Gjatë bisedës, Emilio pyet Jasonin për arsyen e tij për të jetuar në Papafingo. Doli që Jason nuk u shërua kur plotësisht nga vdekja e gruas së tij dhe tani preferon të kaloj shumicën e kohës në Papafingo të kishës sesa në shtëpinë e tij, duke cituar sugjerimin e Trinës për të qenë më afër Zotit. Më vonë atë ditë, Jason merr leje nga pastori i kishës, Mikel, për të pastruar Papafingon. Ndërsa pastron një kënd të prapëm, a i gjen një model të madh të qytetit dhe e vendos atë mbi dy stenda. A i kthen një qeles në anën e ti dhe dritat brenda të gjitha ndërtesave të modelit fillojnë të ndizen dhe të fiken. A i është i mahnitur nga detajet e sakta, por ndjehet i shqetësuar kur sheh në dritaren e kishës një figur të vogël që i ngjan ati brenda. A i e shpërfill këtë dhe spërkat pak ujë mbi kishën për të pastruar pluhurin. Pa pritmas fillon të bie shi jashtë. Të nesërmen në mëngjes, Jason ha mëngjes në Dinner in Bizubi. A i bisedon me anën, kameriere në Dinner dhe nënën e Emilios. Pastaj dëgjon dy bura që flasin për shiun e djeshëm. Ata e gjejnë të çuditshme që zgjati vetëm për disa sekonda dhe preku vetëm një blok të qytetit. Pastaj dëgjon anën duke i thënë Emilios se do të pikturojnë dinerin nesër, kështu që Jason kthehet në kishë dhe përdor llakun e thonjve të pastor Nico për të pikturuar modelin e dinerit të nesërmen në mëngjes. Qyteti zgjohet me një pikturë të re me ngjyrë pjeshke në diner. Askush nuk e di kush e bëri këtë, gjë që fillimisht shqetëson anën, por më vonë e pranon, pasi kjo e gëzon qytetin. Ndërkohë Jasoni ndjehet krenar për veprën e tij të ngjashme me Robin Hoodin. Ai ishte një grua të moshuar që rrëzohet në një grove. Ai shkon t'i ndihmojë dhe burri i moshuar pranë saj i thotë Jasonit se ata kishin bërë një kërkesë për kryetarin që të rregullonte gropën kohë më parë, por kryetari i ri i qytetit, Conley, nuk e ka parë as atë. Kështu që Jason merr kutinë e sugjerimeve me vete për të rregulluar vetë problemet e qytetit. Jason shikon se cilën sugjerim dhe rregullon shumë gjëra rreth modelit të qytetit. Për çdo grop dhe trung pemësh që rregullon, ajo rregullohet menjëherë në realitet. Ai madje teston fuqinë e modelit duke vendosur një kockë pule në rrugën e modelit. Një kockë pule me përmasa të vërteta shfaqet në rrugën reale duke ushqyer një qenë që le. Qyteti reagon pozitivisht, por ata fillojnë të dyshojnë se kryetari Conley është pas gjithçkaje për shkak të sezonit të ardhshëm të zgjedhjeve. Ndihmuesi misterios kjo e shqetëson Jasonin, veçanërisht sepse ai e urren kryetarin. Pas shumë reflektimesh, Jason vendos të ndërtojë një shenjë modeli që shpall Littletonin si qytetin më magjik të vogël në Amerikë. Ai e vendos atë në qoshen e modelit. Të nesërmen, qindra udhëtar dalin nga rruga dhe qyteti lulëzon për sëri. Jason merr pjesë në shërbesën e mëngjesit të pastor Nico, ku ajo flet për ndihmësin misterios të cilin e kanë quajtur Liu Dante.
ndërsa Jason i mbushur me krenari luan me unazën e tij të artë të martesës, një besimtar i kishës shpall me zë të lartë teorinë se ndihmuesi është Conley. Conley, i cili është në shërbim, nuk e mohon, por pranon mirënjohjen e banorëve të qytetit pa marrë parasysh. Një Jason i zemëruar planifikon hakmarrje ndaj Conley-t, kështu që ai vendos një gur në një makinë modeli. Të nesërmen në mëngjes, qyteti zgjohet dhe gjen një meteor që ka shkatëruar makinën sportive të Conley-t. Ai kërkon me tërbim informacion, pastaj she Emilion duke qeshur. Ai kap bllokun e tij të vizatimeve dhe she që ai ka vizatuar makinën e tij të shkatëruar. Conley e sulmon atë verbalisht duke shkaktuar një anë të zemëruar që të mbrojë djalin e saj. Conley rifiton qetësinë dhe flet me karizëm me pjesën tjetër të qytetit. Një fjalim i fuqishëm përfundon me të duke e quajtur veten Liudante, duke marrë duartrokitje nga turma dhe një shikim të zemëruar nga Jasoni. Tarantula. Më vonë atë natë, Jason vendos një tarantul në modelin e qytetit. Rreth të njëjtës kohë, Conley po bën një shëtitje të qetë nëpër qytet. Një tarantul e madhe sa një ndërtesë zvaritet nëpër rrugë dhe e tmerron Conley-n, ndërsa një Jason i kënaqur heq merimangën nga modeli, versioni gjigant tërhiqet në qiell. Një Conley i dridhur duket rreth e qarkë, por nuk gjen asgjë. Emilio pikturon një merimangë të madhe me shumë ngjyra në mur të nesërmen në mëngjes. Një Conley paranoiak e sheh atë ndërsa ecën nëpër rrugë dhe kërkon përgjigje nga Emilio. Anna ndërhyn përsëri dhe i thot Conley-t me zemërim që të flasë me të nëse ka një problem me djalin e saj. Pastori Nico kontrollon Jasonin një natë. Ata diskutojnë për përmirësimet e fundit të qytetit dhe Jason ngulmon se Conley nuk është ndihmuesi misterios. Mikel e korrigjon dhe thot se çdo kush është i aftë për ndryshime të mira, edhe më kokfortët. Ai ndalon terrorizimin e Conley-t dhe kthehet në veprat e tij të mira, tani duke shtuar më shumë drita në tabelën e Littletonit, ndërsa tabela e re shfaqet dhe shkëlqen, ajo konsumon shumë energji dhe qyteti mbetet pa rrymë. Takimi i qytetit. Një takim emergjent i qytetit mbahet në kishë. Banorët e qytetit janë qartë të panikosur dhe kërkojnë që Conley ta rregulloj atë. Ai nuk arrin të thot asgjë, duke shkaktuar që njerëzit ta akuzojnë atë se po përpiqet t'i dëboj të gjithë nga qyteti për një agent politike. Ai largohet frikacak nga kisha dhe sheh Emilion përtej rrugës duke vizatuar në bllokun e tij. Conley ja kap atë nga duart dhe i tregon qytetit vizatimet e tij, duke lidhur djalin me çdo ndodhi të çuditshme të fundit. Qyteti fillon të hyjë në kaos me shumicën e tyre që kërkojnë zgjidhje nga Conley. Pas zgjidhje tjetër, Jason ndërhyn dhe më në fund pranon se ai është pas gjithçkaje. Ai ngulmon se donte vetëm të ndihmonte qytetin, ndërsa Conley pothuajse e shkatëroi atë. Për ta provuar këtë, Jason ngjitet në papafingo të kishës dhe vendos unazën e tij të martesës pranë modelit, duke kërkuar falje mendërisht gruas së tij për zhgënjimin e saj. Ai ndez disa shkrepse në rrugën e modelit. Kjo shkakton një zjarr të madh në rrugën e vërtetë. Conley dhe sherifi ndërhyjnë te Jason dhe dëshmojnë veprimin e modelit. Conley mendon për plane të këqija dhe përsiat për ta kthyer qytetin në Vegasin e ri me fuqitë e modelit. Ai urdhëron sherifin ta marrë atë. Jason lufton për të marrë kontrollin, duke shkaktuar që ata të përplasen me modelin. Një tërmet shpërthen jashtë ndërsa të tre luftojnë dhe pa dashje e rrëzojnë modelin nga stenda. Unaza të nesërmen, ne shohim Anën, Jasonin dhe pastor Nico që ecin në rrugë. Jason thot se modeli tani është i prishur, kështu që ai nuk ka asnjë mënyrë për ta rivendosur qytetin. Megjithatë, unaza e tij e martesës ka rënë në qytet. Në jetën reale ajo është gjigante. Ata mendojnë se unaza masive do të sigurojë paratë për ta rivendosur qytetin. Një reporter aty pranë raporton se është një nga copat më të mëdha të arit që janë gjetur ndonjëherë, duke sugjeruar se qyteti do të lulëzojë. Abonohuni për më shumë video si kjo, aktivizoni njoftimet dhe lëreni një pëlqim për të ndihmuar kanalin. Faleminderit për shikimin.